Grupi parlamentar i Partisë Demokratike ka kallëzuar në SPAK nën kryetarin e Komisionit Hetimor Parlamentar për kontratat e sterilizimit dhe check-upit në shëndetësi, socialistin Plaren Dreca, sekretarin e përgjithshëm të kuvendit Kenzi Gjonçaj dhe punonjësit e gardës. Akuza që rëndon mbi ta është shpërdorimi i detyrës në bashkëpunim. Gjithçka lidhet me mbledhjen e Komisionit Hetimor të datës 8 tetor, ku drejtimin e mbledhjes e mori nën kryetari socialist Plaren Dreca, ndërsa kryetari i Komisionit Albana Vokshi nuk ishte e pranishme në sallë. Kërkojmë shqyrtimin e këtij kallëzimi dhe kryerjen e verifikimeve. Para prake, regjistrimin e procedimit penal, kryerjen e një hetimi të plotë të gjithanshëm në një kohë sa më të shpejt, si dhe dërgimin e çështjes në gjyq për shtetasit Plaren Dreca, Agenci Gjonçaj dhe punonjësit e gardës të akuzuar për veprën penale shpërdorimi detyrës në bashkëpunim. Në deklaratën e saj Demokratia Vokshi, me detyrë kryetare e Komisionit Hetimor Parlamentar, drejton gishtin e akuzës ndaj kuvendit duke thënë se ka shkelur ligjin, pasi nuk ka thirrur sekretariatin e etikës, ku duhet të diskutoi kërkesa për masa ndeshkuese ndaj deputetëve socialistë Plaren Dreca, Erion Braçe dhe Ilir Metaj. Kryetarja e kuvendit nuk ka kthyer përgjigje për pothuajse një javë. Do thoni ju, ajo që mbledh komisioni brenda ditës për të përjashtuar 24, 25, 26 deputetë të opozitës, pra en blok, a është mbledhur? Nuk është mbledhur, duke na hequr dhe të drejtën e ankimimit. Deri më sot nuk ka mbledhje të zonjës Bushka. Ndërkohë që Vokshi kishte dalë në deklaratë për mediat, socialistët të vetëm zhvilluan një tjetër seancë dëgjimore të Komisionit Hetimor Parlamentar.